Në fat gjatë, cilat janë planet për ta mbajtur dhe për ta zhvilluar akoma më tej këtë kulturë? Me që përmende fjallën festival, ne kemi një festival që duham bëjmë për nomadët digital, që të ftohen ata dhe të vinë dhe të shohin vërtet, sepse është një që të shohësh Tiranën në web, sepse në gjithë të ti bën një kërkim të thjesht të dalin disa lehtësi që ofronë Tirana tashmë, por nga ana tjetër dhe të vinë dhe ta eksplorojnë dhe ta jetojnë vetë dhe ta Pa. ndajnë me shokë, se rastet e suksesit na sillin rastet e tjera suksesi. Dhe përveç kësaj, unë dua të them të lançoj edhe një iniciativë që ne kemi ndërmarrë në fakt, që nuk është akoma online si platformë, do dhe pak javë, është një platformë që quhet Digital Tirana dhe përfshin të gjithë aktorët e ekosistemit në Tiranë, inkubator, akselerator, hapësira coworking që të mund të jenë shumë të mira për një nomad digital që do të Pa. eksplorojë vendin. Komunitetet e teknologjisë, sepse kryesisht është fokusuar me që edhe nga termi Digital Tirana, ka vende pune me secilave dhe remotely, gjithashtu gjen gjërat e fundit që po ndodhin në kryeqytet, dhe nga ana tjetër në këtë platformë është përfshirë një seksion i veçantë për digital nomads, pra për Po, nomadën digital, kjo do jetë mirë. që nomadi digital të gjejë një informacion specifik për të dhe të kuptojë se si në për shembull në hapësira të ndryshme bashkëpunimi që kanë në Tiranë, sepse duhet të përmendim dhe ka, jepet mundësia për ta që të shkojnë të punojnë nga këto hapësira, duke gjetur një Po. apartament diku në Tiranë dhe duke punuar gjerësisht për kompanitë e tyre.